Kryeprokurori Adriatik Lalla ka shpallur dosjet për korrupsion dhe krimet financiare si prioriteti kryesor i organit të akuzës. Deklaratat janë kryer në analizat e prokurorisë së shkallës së parë dhe apelit në Tiranë. Lalla ka vlerësuar sensibilitetin dhe presionin e madh që ka për hetimin e dërgimit në gjykat të dosjeve për zyrtarët apo mashtrimet për përfitime të mëdha financiare. Kryeprokurori u ka kërkuar prokurorëve të apelit të jenë kontrollorët real të vendimeve të shkallës së parë dhe të mos hezitojnë të çojnë në apel dhe të kërkojnë vendosjen e plotë të drejtësisë dhe ligjit. Ashpërsimi i politikave të dënimit lidhur me veprat penale në fushën e krimit ekonomik dhe korrupsionit do të vijojë të jetë një çështje të cilën pritshmëria e gjithë opinionit publik, institucioneve të tjera legjislatuese e partnerëve tanë ndërkombëtar është tepër e lartë në këtë drejtim dhe ne duhet punojmë të gjithë së bashku. Ajo çfarë do të kërkoja nga prokurorët e prokurorisë apelit është ushtrimi indikimit të vazhdueshëm të kontrollit mbi prokurorët e shkallës së parë që ata kanë në juridiksion lidhur me çështjet që ata paraqesin në gjykim. Për shefin e prokurorisë apelit Shkëlqim Hajdari, statistikat kanë shënuar 1% të lartë të vendimeve të shkallës së parë të mbrojtura nga prokurorët e apelit, si dhe rrëzimin e dënimeve minimale në shkallën e dytë. Nga 36 çështje, në 24 prej tyre është lënë vendimi në fuqi ose është përkrahur apeli i prokurorëve, 8 çështje janë prishur dhe janë kthyer për gjykim dhe vetëm 2 çështje janë pushuar. Kjo tregon se për vepra penale në fushën e korrupsionit efektiviteti prokurorisë apelit dhe gjykatës njëkohësisht ka qenë i lartë pasi 67% e këtyre çështjeve të gjykuara në shkallë parë vendimin e tyre ka ngelë në fuqi. Më herët kryeprokurori vlerësoi rritjen e nivelit të punës në prokurorinë e Tiranës gjatë analizës së zhvilluar në këtë organ të akuzës. Lalla ka ngritur problematikën e dosjeve të paplota, ndërsa ka vlerësuar rritjen e dosjeve të regjistruara për korrupsion dhe shpërdorim detyre.